Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 12. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Do të flasim në nisje të këtij edicioni për pasojat që shkaktuan përmbytjet në qytetin e Vlorës. Këtë të diel paraqitet një situatë më e qetë dhe uji është tërhequr nga akset kryesore, të cilat janë të kalueshme si për këmbësorët, ashtu edhe për automjetet. Për momentin po punohet për tërheqjen e ujit nga garazhet e pallateve ku janë bllokuar shumë automjete. Pastrimi i inerteve dhe baltës është një tjetër fokus i punës së grupeve të pushtetit lokal. Në ndihmë të Bashkisë së Vlorës janë angazhuar edhe 31 efektiv të forcave të armatosura me 10 mjete transporti dhe 8 motopompa me kapacitete të ndryshme. Po punohet për të llogaritur sipërfaqen e përmbytur, banesat, bizneset, objektet shtetërore, shkollat, objektet kulturore, qendrat shëndetësore, rrugët, automjetet dhe çdo infrastrukturë tjetër të prekur. Në bashkëpunim me rezervat e shtetit janë dërguar për banorët e prekur 4.5 ton mallra ushqimor, 1.5 ton ujë dhe 200 litra detergjent. Ndërka që kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha thotë se në teren kanë dalë grupet që po bëjnë edhe për llogaritjen e dëmeve nga përmbytjet në banesa dhe në biznese. Në një intervistë për Klan News ai tha se do të diskutohet edhe një skemë mbështetje për të gjithë personat e prekur nga kjo situatë. Tani jemi duke evidentuar gjitha ato problematika të fakt që vjen si pasojë e post shiut, po themi, post rëshira, ka problematika, me gjitha të gjithë ekipet janë në teren, ne kemi organizuar edhe grupet veçanta që t'i shkojmë edhe banorve që janë prekur nga, apo se kanë pasur dëme, po themi, në banesat e tyre, për të bërë edhe pastaj një kalkulim të sakt, sa i përket edhe faturës financiare që do të ketë më vonë për t'i ardhur në ndihmë edhe në mbështetje të gjithë atyre që janë prekur. Po përfshijmë edhe bizneset. Deri dje kemi pasur gati 63 banesa, po që janë më shumë normalisht. Po shikojmë. Do të flasim tani për një ngjarje të rëndë që ka ndodhur 2 ditë më parë në maternitetin e Vlorës, ku një foshnjë 5 ditëshe ka ndëruar jetë në rrethana ende të paqarta. Familjarët kanë akuzuar mjekën neonatologe duke e denoncuar atë në polici. Uniformat blu kanë njoftuar se ndaj mjekës ka nisur një procedim penal për mjekim të pakujdesshëm. Policia thotë se vjojnë hetimet për përcaktimin e shkakut të vdekjes dhe nëse ka patur përgjegjësi ligjore. Një aksident i rënd ndodhi mëngjesin e sotëm në fshatin Suç të Bashkisë Klos. Një 41 vjeçar u përplas nga një automjet duke marrë plagë të rënda, të cilat i shkaktuan vdekjen. Policia ka ndaluar një 19 vjeçar që drejtonte automjetin deri në sqarimin e rrethanave. Paraprakisht dyshohet që shkakti e të bërë shpejtësia e lartë dhe lagështia në rrugë. Nata e kaluar konsiderohet si një prej më të vështirave në Beirut, pasi ushtria izraelite hodhi disa bomba me efekt të madh shkatrues. Ndërkaq, kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu e quajti të turpshme thirrjen e presidentit francez për një embargo armësh ndaj Izraelit. Shame on them. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu e quajti të turpshëm propozimin e presidentit francez Emmanuel Macron për vendosjen e embargos së armëve ndaj Izraelit. Në një deklaratë të shtunën, shefi i Rizes tha se ndalimi i furnizimit me armë për Izraelin do të ndihmonte në fundin e luftimeve në Gaza dhe se Franca nuk dërgon armë. Sipas kreut të qeverisë izraelite, deklarata e Macronit vjen në një moment kur Izraeli përballet me forcat e barbarisë, siç e quajti ai, frontin e udhëhequr nga Irani dhe kur e gjithë bota e qytetëruar duhet të jetë me vendin e tij. Ndërkaq, banorët e Beirutit përjetuan orët më të vështira deri më tani të bombardimeve izraelite. Siç duket edhe nga këto filmime, bombat e rënë mbi kryeqytetin libanez shkaktuan re gjigante tymi. 23 persona humbën jetën dhe 100 të tjerë u plagosën, ndërsa në shenjestër ishin pozicionet e Hezbollahut. Natë e përgjakshme nga bombardimet edhe në Gaza, ku bombat shkatëruan një shkollë duke vrarë 26 persona. Sipas ushtrisë izraelite, ndërtesa shërbente si qendër komande dhe kontrolli për militantët e Hamasit. Një 100 këngë nga bota është spektakli më i ri që do të qelë si parin mbrëmje në sotme në ekranin e televizionit Klan. Në ndretimin e Pandi Lachos dhe Marcela Cibukajt për 12 të djela do të vinë për publikun këngët që kanë bërë në fakt historinë e muzikës botërore. Muzika më e mirë botërore nga kjo e djel do të vinë në shtëpin tuaj përmes ekranit e televizionit Klan.
gjithçka po bëhet gati për të sjellë produksionin më të ri televiziv që do të flasë vetëm në gjuhën e tingujve dhe poezisë së fjalëve. 100 këngë nga bota do të vinë nga tresha që çdo emision televiziv, ku shpërfaqen vlerat e vërtetë artistike, kanë shënuar rekorde shikueshmërie duke i bërë mjaft të dashura për publikun. Regjizori Bledi Laço, Adrian Hila dhe Pandi Laço, që do të vesh kostumin e moderatorit, premtojnë të diela emocionuese dhe që do t'ju mbajnë mbërthyer në ekran. Vinë zhanre të ndryshme të muzikës, koloriti i gjithë muzikës së botës. Do të jetë nata napoletane kjo e para, pastaj do të vinë nata greke, nata e muzikës british, jazz and blues e kështu me radhë. Nuk do të jetë vetëm sepse Marcela Çibukaj në skenën e 100 këngë nga bota do të ngjitet jo vetëm si artiste, por krah Pandi Laço si bashk moderatore. Është emocioni dyfisht dhe sigurisht edhe përgjegjësi e dyfisht. Është një projekt shumë i bukur, mezi pres të këndojmë dhe të gëzojmë të gjithë së bashku. Nata e parë do t'i kushtohet muzikës napoletane. Natën e parë do tjetë Neda Tarifa, Juliana Pasha, do tjetë Armaldo Klojgjri, do tjetë Gjoardit Fezo që ka ardhur nga Italia. Një nga zërat më të shkëllqyër në mënyrë absolute do tjetë edhe Josif Gjipali. Do jenë këngë nga gjithë bota, Napoli është shtetë më vetë, them gjithmonë unë, dhe me siguri merë pjesë të veçanë në zemrën time. Tjene kabilë rritë rritë. Unë kam shumë qeftë këngët napoletane, sepse ngjasojnë shumë me traditën tonë muzikore, janë shumë këngë të gëzushme dhe kam zgjedhur dy këngë që i kam kënduar para shumë vitesh. Për mua gjithmonë është bukur dhe emocionuese të performoj. Këngët napoletane vërtet janë popullore, por në mënyrën e të kënduarit kanë një mënyrë edhe më pak klasike, të impostuar. Dhe nuk mund të mungon të një njoftuar special nga Napoli, artisti Walter Ricci. Benissimo, ogni volta che është një ndjenjë jashtëzakonshme, sepse energjia që gjej këtu është energjia pothuajse e njëjtë që gjej në qytetin tim Napoli. Do të jenë 12 diela, shumë artistë të njohur shqiptar që do të interpretojnë live të shoqëruar nga një super band dhe të ftuar special. Është vërtet një përgjegjësi e madhe, sidomos kur bëhet fjalë që do jemi duke shoqëruar artistët më të mirë shqiptar, dhe vërtet e ndjejmë peshën e kësaj përgjegjësie. 100 këngë nga bota nga 6 shtetori do të vinë çdo të diel në orën 21 në ekranin e shqiptarëve në TV Klan me këngë që i flasin ndjenjave dhe kujtimeve. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmiru pafshim.